Po të kishte thonë vllai i madh që duhet të cel edhe të flani bashkë me xhupa, nuk e kisha hek. Si të flani bashkë me xhupa? Do të zhvishu ti, ha? Do të zhvisham këtu. Ha, në toalet. Mirë, në toalet, prit duhet të shku bashkë. Po mos vrisi me kanë me barr. Më çik do llapin ti. Prit marr një gjë tjetër. Ulu këtu, më fal. Po, po s'duhet mi pa onda. Është reparti im. Ligjërit. Ha, këta këta po vesh tante, shumë. Këta. Kush dalin para për të të dera? Po prit, prit. Ti do dalësh para, se ti je i çveshur. Kush? Jo, më zonë, edhe kam i mohabet ashtu. A, do flasësh me vete.